kujdoj që po dëgjoni transmetimin e drejtë për drejtë të programit Disko Radio këtu në valët 92 MHz Radio Shkodrës dhe në aplikacionin e RTSH TANI, ndërkohë që do të flasim për Encën, këngëtaren e njohur, e cila ka ndarë së fundmi me ndjekësit e saj një foto me një mashkull dhe jo do si do foto, por duke u përqafuar me të. Portreti i tij nuk mund të shihet mirë, po ajo që vjet re është shumë i palestruar. Enca shfaqet me gjuhën jashtë, sytë mbydhur dhe mjaft e lumtur. Nuk dihet ende se kush mund të jetë mashkulli që ka në krah, mirë po ndjekësit e kanë një emër në mendje. Ata mendojnë se mund të jetë Beartit i përputhen, ndërsa Enca ende nuk është deklaruar në lidhje me mashkullin që ka për krah fotos, pra nuk e ka shprehur. Nëse Enca ka zgjedhur Beartin për klip, mbetet për tu parë, por nëse ai është mashkulli që i ka rrëmbyrë zemrën, çdo të themi më pas, kështu që mbetet për ta parë në ditët në vim.